Presidenti Amerikan Donald Trump ka përdorur së fundmi një gjuhë të drejtpërdrejtë dhe provokuese ndaj princit saudit Mohammed bin Salman. Videoja e fjalimit të tij gjatë Future Investment Initiative ka bërë xhiron e rrjetit, duke shkaktuar reagime të shumta online. Sipas Trump, princi duhet të ketë një qëndrim më të përulur ndaj Shteteve të Bashkuara. Ai nuk e priste se do të duhej të ishte i përulur ndaj meje, nuk e kishte imagjinuar fare, tha Trump, me fjalë më banale në video, duke treguar atë që e përshkroi si një ndryshim të qasjes së Arabisë Saudite ndaj Washingtonit. Ai shtoi mëtej se princi i kurorës duhet të sillet mirë me të, duke theksuar atë që e konsideronte një ndikim më të fortë amerikan. Trump foli për princin e kurorës Mohammed bin Salman dhe tha: "Ai nuk e mendonte se do të isha thjesht një tjetër president amerikan i dështuar dhe se vendi do shkonte drejt rënies, por tani duhet të sillet mirë me mua. I thoni se bën mirë të sillet mirë me mua. Ai duhet ta bëj." Vetëm disa ditë më parë, Trump e kishte përshkruar Mohammed bin Salman si një luftarak në koordinim me Shtetet e Bashkuara, veçanërisht në kontekstin e tensioneve me Iranin. Duke folur për gazetarët, ai tha: "Ai është një luftarak, ai lufton me ne." Trump po përzihen kritikat me komplimentet, duke nënvizuar rolin e tij në marrëdhëniet ndërkombëtare dhe pritshmëritë ndaj aleatëve të SBA-ve në lindjen e mesme.